Mirëmbrëma të nderuar shikues të televizionit publik të Kosovës. Është ky edicioni qendror I fundit për këtë vit, në cilin jemi munduar që t'i përfshijmë në 30 minuta problemet, hallet e sfidat, por edhe të arriturat e të shtetit ton dhe të qytetarëve tan. Ekipi I dhomës e lajmeve I përbër nga gazetarët Trina Zuka, Valmira Saraci Saciu, Donika Sherifi, Artiana Matoshi, Besian Bea, Visar Shatrolli, Venhari Sufi, Valjeta Shala, Gentiana Hasani, Valmira Alimi dhe Shqiponi Osmanaj, në vazhdimsi me përkushtimin e tyre, kanë dhënë maksimumin që opinionin publik ta mbajnë të informuar sakt dhe drejt lidhur me zhvillimet në vend. Dhe po ky ekip ka përgatitur për sonte temat të cilat e preokupojnë këtë shoqëri. Fillimisht do ta ndjekim urimin e presidentes së Republikës Vjosa Osmani. Të dashur qytetarë të Republikës së Kosovës, po e përmbyllim së bashku këtë vit dhe në prag të vitit të ri ju uroj juve, familjeve tuaja dhe më të dashurve tuaj një vit të ri të mbar, plot shëndet e harmoni. Viti që po e lëm pas në gjashëm me vitin para prak, është karakterizuar me sfidat të mdha globale dhe të brendshme. Por unë mbetem shpres plot për të ardhmën tonë si vend dhe si popull. Jam e bindur se ditët tona më të mira janë për paranesh. Në fillim të këti viti, qytetarët tanë votuan për një ndryshim të rëndësishëm. Natyrisht, pritshmëri tuaja janë të larta, sepse ju meritoni një qeverisje të mirë që funksionon në interesin tuaj. Pavarësisht sfidave të shumta me të cilat janë ballafaquar vendet nga e gjithë bota, duhet ju siguroj se institucionet e vendit po punojnë ditë e natë për t'ju përfaqësuar me integritet brenda apo jashtë vendit. Në kohë si këto, ne duhet të punojmë shumë për ta kultivuar dhe përqafuar ndjenjën e unitetit. Kjo nga se ne mund të kemi dallime politike apo dallime botkuptimesh, por besoj fuqishëm se të gjithë e kemi të njëjtin synim final. Ta shohim Kosovën si një vend të begat dhe me mirëqenje të lartë, ku të gjithë ndihen krenar, duke e konsideruar shtëpi të tyre. Nuk kam dyshim që nëse punojmë së bashku, mund të arrim këtë, por edhe më shumë se kaq. Edhe njëherë, gëzuar vitin e ri dhe urimet më të mira për ju dhe të dashurit tuaj.